zonja Tefta ndërkohë i mori patatet, po, i thau fshir, po, nga uji i ftohtë. Pikërisht. Sepse pikërisht, kështu na duan. Çfarë do të bëjmë tani? Do marr na duhet një pjat? Jo, nuk na duhet pjat, s'ka problem. Do bëjmë prerjen. Do bëjmë prerjen. Po, këto janë të zjera, të ftohura, do me lëkurë në mes, të cilën mund ta bësh dhe ti. Mirë, e bëj unë. Mendoj që e bën, patjetër. Siç janë në këtë formë, në gjatësinë e vet. Po, në rregull. Atëre, unë do të marr tiganin të kalojmë në përgatitjen e mishit. Atëre, e ngrojmë pak mishin të tiganin. Ja, dhe ngjyra shumë e bukur që e kanë ruajtur patatet, po, nga brënda. Po, mundësisht të ruajmë gjatësin dhe formën, po, në mes, tamam? Ja. Shtepse na duhet për një moment. Ja, kështu. Tjetër. Atëre, do të kalojmë mishin, të nxehet mirë tigani. Do të përgatisim një salcë me domaten e tharë, këtë rallë me domaten e tharë, sepse kemi gatuar dhe me shumë bukur e kemi të. Me domaten e freskët. Atëre, kalojmë një picet, mishin. E duam pak të thatë. Zonja Tefta, në regull të kemi këtë? Po, i ke shumë bukur. Faleminderit shumë. Edhe lëkura është ruajtur nga zjerja, nuk është... Po, pa tjetër, pa tjetër. Pra, nuk ka dalë, nuk është dëmtuar. Të plotë. Nuk është e i zjerë. Pikërisht, pikërisht, pra. Nuk ka një zjerje të plotë, sepse kanë dhe një proces tjetër. Në rregull. Pra nuk e kemi përfunduar këtu patatë, përgatitjen e patates. Pikërisht. Shumë mirë. Atëherë, këtë e kemi përgati. Kalojmë tek tigani. Nuk e dini se jam mirë këtu. Duke shtuar këtë në të rast të rozmarinën dhe pak fare vaj ulliri. Atëre, kripën edhe pifejnë e zi, tashmë të bluar nga konat e kemi këtu të freskët. E bluaj në moment. Do, në qoftë se e ke problem e bluaj unë. Ja, sa di. Mirë. Kemi çik frik nga të shtimat. Po. Edhe piperin e zi. Që kemi... Ja. Tani, tu do të shtojmë domaten. Po. Domaten e thatë ruajtur në vaj ulliri. E thatë, po, pikërisht. Cilën shumë mirë, si që thamë, e gjejmë tek... Konat. Në konat. Të rezervuar shumë mirë. Po. Mishi është i gjerë shumë. Atëre, si që kam thënë edhe herë tjetër, gjithmonë të këtë mishi, pak fare limon, do të bëjë atë që të nëjë më i burë. Bukur. Ndërkohë shohim në grafik dhe recetën përsëri, për ato anvisat të cilat nuk kanë mundur ta shënojnë herën e parë kur ne e shfaqim, biftek bishtin me patate dhe sherebel. Po. Ndërkohë tani do të shtojmë. Atëherë, kemi vendosur mishin pa ndi. Po. Do me të në nxecim e tigani. Po. Pastaj, pasi ka marrë nxecim, mishi,
Pra e kemi tha që mund të kthehet. Nga të dyakra. Nga të dyakra. Hedhim vajin, shtojmë domaten. Domaten e tharë. Edhe rozmarinën. Edhe kombinimi rozmarinën me sherbetën. Ma dje mund të bëjmë një buket të tjilë. Atere, shtënde sherbetën. Në të moment që do në ndimoj dhe për të kaluar në... Në grirje. Në grirje. Për të bërë një salt. Pra, do të bërë një salt. Kjo është po. Kjo është e mrekullueshme. Aroma është, nuk e di. E pa rezistueshme. Nëse të ka ardhur. Ja. Kjo është. Dhe në tekta kjo s'na duhet, mos? Ajo nuk në duhet. Këtë mund të vendosim këtu. Kjo është gati. Atere, një pjatë e nejda të lutem. Po? Të vendosim ishin. Pra e shikoni se si është dhe mishi i lëngëshëm, është i lëngëshëm. Ja, këtu. E heqim. Mosë, ja. Mosë. Ndërsa, e heqim edhe këtë. Vendose këtu zërë? E vendosim pak. Në regullë. Atere, marim ato... Grirësen? Grirësen. Në mënyrë që ta kalojmë të grirësja, në një lukë. Grirësja dhe limano. Po. Edhe do bëjmë një salës. Një salës të cilë ta kalojmë në tiganë, së bashku me mishin për pak minuta. Një minutë, lutem. Shtojmë edhe këtë dhe dëshëm dhe pak fare. Këto gjithë dhe shumë dhe lusë. Vaj ulliri, po. Një minutë. Atërë, pak fare vaj ullitalia. Pak vaj ullitalia. Po. Që të nga bëhet salca, po. Po. Si shduhet. Tani mund të kalojnë në grirje. Tani mund të grim. Mund të kalojnë në grirje, për sëri të gani. Kemi përgatitur patatet. Bukur. Jepi grirje, s'ka gjë. Edhe pak me ato. Po. Shumë. Shumë bukur. Mund ta ndimojnë pak Enida. Edhe me pak vaj tjetër, e? Jo, s'ka nevoj për vajnë. Nuk duhet ta... Shumë pak fare uj, ose dhe lëngë mishi po t'kemi. Pasi është e salca. Edhe bëhet masa e durur. Po. Shumë bukur. Atere, e kemi gati? Ta edhim në tiganë? E ja hidi një sy? Besoj po. Mirësht. Mirësht do të apunojmë dhe në tiganë. Në regu. Ndosa dhe pak do të do, mund të kjo. Mirë, në regu. Vendose atë thikën? Vendose thikën? Po. Që ta grime dhe pak? Në regu. Në regu, liqe. E kemi gati. Po. Atërë, e hedhim këtu, të e këti gani që bëmë mishin. Do në ndimosh pak me lugën, sepse është në pjesën e fundit. Po, pa tjetë. Mjefton. Duke vendosë mishë këtë. Dhe duke shtua lëngun e mishit, që neve kemi këtu. Kjo është mjaftushme. E kemi gati. E lëmë më njanë. Dhe vazhdojmë me përgatitjen e patateve. Me përgatitjen e patates. Në një tigan tjetër, do të... Përgatisim patatet e prera, duke shtuar gjalpin dhe me gjethen e sherebeles, të freskët, si që kemi. Besoj që i kemi të gjitha gjërat në të rezilet, se në i kemi vëmë për para. I kemi vëmë për para, do të po.
kemi vënë përpara përgatitjen e këtyre turshive. Po, ja të shohim. Kështu që e shohim edhe për lëngëzimin. Duan edhe pak. Po. Patjetër që duan. Neve mund të shtojmë pak fare ujë. Po, është në formën e durë. Në këtë pjatën përsëri, ë? Në rregull. Atëherë kemi tiganin këtu. Do të shtojmë gjalpin. Po. Do të merrem me patate tani, ë? Do të përgatitem me patate që është pjesë shoqëruese e... Në rregull. E mishit. E pjesës së biftekut. Atëherë. Do të bëjmë gati këtu. Ja, të shta po të duhet, kjo pjatë për... Mund të vendosim këto atje? Në pjatë mundet? Po, pa tjetë. Mund të bëjmë gati gjethen e sherebelës. I kemi lartë sigurisht. Edhe këto degzat mund të jedhim atje. Patatet këtu në pjatë. Patrik. Edhe me duar mund të apresim në këtë formë, në moment kur do të hedhim. Atëherë, presim të shkri gjalpi. Shtojmë gjethen. Qëfar aromët mirë që ka lëshuar? Sa të qiroj aromën, ha? Ma dje po të doni për një aromë më të fort, edhe një në këto të thatat, sepse edhe këto e ruajnë shumë mirë aromën, ha? Dhe i kanë vlerat më të përshëndruara, në fakt. Sigurisht. Atëherë, e kalojmë gjethen e sherebelës. Sa të filloj të ndjejmë aromën, do të shtojmë patatës si që kemi. Duke shtuar pak kryp, duke shtuar dhe pak piper, e kemi piperin e zi këtu. E qova në vëndu, te këndi e rëzave, sepse me ndova që kishim baruar punë, e marim prapë të aprodinë. Me ata, me dy lungë në dita zonë. Po të keni mundësi që nga gjami ekranit të televizorit të kaloni me njerë dhe të vini këtu të kun, do ndjeni një aromë të jashtë zakonshme. Të jashtë zakonshme. Kjo është gati, e ne i da. Mund të shohim? Fantastika. Aroma shumë e mira. Tani këtu mund të bësh... Lojra sa të duash, qëfar për shumë bu? Lojra sa të duash të pimin e kësaj. Për shumë dhe pak gjatë, pa mi gjano, mund të shtohet. Pa grisht. Por unë nuk desha që ta... Nuk i trazuam shijet, sot? Këte e kemi shumë mirë. Ta e lëmë dheri sa gjetjat në qëndrojnë në... Në formën e saj. Në formën e saj. Atëre, prita lëmë këtu? E lëmë këtu, bukur. Tani, do të shërbejmë në cilëm pjatë, në pjatë të hapur? Në pjatë të hapur, pa sigurisht. Atëhere. Kjo është në regu? Po, shumë bukurës. Atëhere, vendosim, mund vendosim patate njerë. E kam lëmë pjatën këtej që ta kesh më të letë për ta vendosur. Nuk e di si të vje më përmbarë. Nuk ka problem. Të duhet një lukë? Ska gjë, ska gjë, ska gjë. Ndështë ta duhet edhe për lëngun. Në aromën në ndihim t'i besoj. Ti shpon hundot për mirë. Po, sigurisht.
Atëherë vendosim edhe mishin. Atëherë vendoset kutigani. Me grafitin e vet. Vendosim një mundë. Po do ta doja atë pjatën e tiganin e paske këtu. Mendova se me largove më shumë. Tiganin, tiganin. Jo, e vendosa atje që ti lija vënd mishit. Shumë bukur. Besoj se e kemi kombinuar si duhet, a? Atëherë... Kemi dhe pak punë me patatën? Mendoj që vendosim diçka kështu që të kuptojmë që kemi dhe... E kam të sigur unë ato? Nuk e ti fillet për pasën. Ka nxehtësinë, ka nxehtësinë. Ka nxehtësinë e vetë, kështu që. Atëherë e kemi shumë mirë. Pjata e cila është me biftekun dhe me patatet. Po. Me... patatet ëmbla dhe me sherebel. Por, unë do të doja që ta shihnim edhe njëherë këtë recetë që ne kemi përfunduar këtu në pjatë me pjesët përbërëse të saj. Ja, këtu duket më mirë. Atëherë shohim recetën përsëri të biftekut me patatet, me patatet dhe me sherebel. Pra kalimi i patates gjatë dhe në sherebel i ka dhe një aromë të jashtëzakonshme edhe patates, gjithashtu dhe mishin të përgatitur me pak gjethe sherebele dhe me pak domate të thatë, të cilën pastaj e kemi kaluar në grirje. Do të kalon të kë receta tjetër ku kemi përgatitur të nxerin të cilën ne mund të hapim dhe të shohim se qëfar kemi bërë. Pse e bëj këtë e Nejda, sepse kemi ndoshta teleshikusjo sa po nërë qëk me vones. Pak me vones dhe të din se qëfar ne kemi bërë. Atëhere, kalojmë këtu duke e parë të nxerën, duke... Kujdes, ashtë në zetë, duja të efta një moment. Atëherë ndërkohë, shojmë pak edhe recetën gogozhare turshi të mbushura. Ja, i ledzoni dhe këtë vërësit. Këtë e kemi shumë, shumë. Sa bukur që duke. E kemi shumë, shumë, po. Mund të vendosim këtu, duja të efta që të atregojmë? Dekord. Do vëmë do një në pjatë, apo... Po pëse jo, kjo është vërshë? Po ja, për të e mërë pjatën unë atërë. Për të se viru e për të provuar ndosha në qatës. Pa tjetër. Zënja të ifta, kjo pjata apo shumë e madhe? Dhe ta shofin? Jo, nuk është e madhe, po vendosim. Në regu. Nuk ka problem. Po. Sigurisht që këto të ftota, do të shirojnë më mirë. Po, pëstaj. Do jenë akoma dhe më mirë. Kemi këtë spatullën të? Që ti marim pa u dëmtuar. Po, sigurisht. Tani, në ka të bëjt dhe zjedhja. Zdo të thot ka të bëjt zjedhja. Zjedhja e specit. E specit. Ka të bëjt zjedhja në mënë që tjetë. Ashtë dhe e puta kot. Jo, ta mama shush. Ja, du të tregoj një. Ja, në rej. Marë një pjatë tjetër. Ja, po mund marim një pjatë të vogël. Po. Ka të bëj zgjedhja, pse tem ka të bëj zgjedhja? E vendosim? Që pjetë sa me i thellë. Nja. Pjetë sa me i thellë. E ke bërë, kur e shikon, kështë duke si gliko. Në? E bukur, se zakonisht. A i krasimi, themi, e ke bërë të ngrirë, kështë si gliko. Po. Atere, një lukë të shonë të madhe. E ke bërë si të gjallë. Do me thënë, ke bërë si të gjallë, mendoj unë tani se nuk do bëjmë filozofio. Kisha një lukë të hapur të madhe. E ke bërë si të gjallë, do të thotë që. Do të thotë që ne zgjedhjen e kemi bërë si të duash, si të duam, në kuptimin e ngjyrës, në kuptimin e forcisë. Po, tani, po të vëmë respektat, ngjyra është... E pa ndryshuar. E pa ndryshuar. Struktura është e ruajtur. Që mos të flasim pastaj për vlerat që ka speci kuq që nga vitamina C e të tjera e të tjera. Apo jo. Mirë, tani e vendosim ato, mos të lollë të ambash në dorë. Do të shtojmë pak nga lëngu. Po mirë, shtojmë që nga lëngu. Se kjo është e shishme. Shtojmë pak nga lëngu. Zonja të fta, pritë se kemi një lugë andej, apo? Nuk ka problem.
Asgjë, ja. Na kanë dalë çik karrotat për jashtë apo s'ka problem? Jo, s'ka gjë. Nuk ka gjë. Le të duken, hudra, majdanozi. Më pëlqen gjeti, pse? Më pëlqen që kushdo që ta ketë përpara pjatën. Ta di se çka dhe brenda. Ta di se çfarë ka brenda. Ta e hapur ende. Po. Atëre vendosim këtu. Ja. Po. Shiko sa bukur duket, shikoni sa bukur që duket. Mirë është. Do me thënë, këto janë të qastit. Ja. Në qofë se ne do t'i bëjmë që pje në për t'i ruajtur, nuk do t'i lëm ajtë shumë sa ato të fillojnë të zbuten. Le t'a ruajnë fotësin. Ajo do t'bëj që ato t'jenë më të qëndrushme. Në regu. Në qofë se vutëre, mund kemi hedhur vetëm një fijan kafeje me ujë, jo më tepër. Po? Prandaj do t'i lëm me zjarë të nga dalt, në mënyrë që të lëshojnë lëngun e vetë dhe të bëhen si thua shnavur. Shnavur. Tani, le të përmëndim pak ta kujtojmë që kësi e bëmë. Se si kemi, si i përgatitëm specat. Duke i hapur specat, marim këtë modelin këtu, duke i hapur specat me një thik. Ja, kemi një të pahapur. Kemi një të pahapur, shumë bukur. E marim këtë, e blejmë nga tregu. E lajmë mirë, mirë, e fshim. Heqim do një papas tërti këtu. Është një traditë. Të zëmërijet, mua, e zonjave tona që këto speca i bëjnë. Nuk është se e pa njohu kjo gjë. Absolutisht. Nuk është se e pa njohu. I kemi pasur gjithmonë në traditë. Pikërisht, pa, pikërisht. Atere, duke i pastruar mirë dhe nga jashtë, kemi larë, kemi... Fshirë? Fshirë, po. I presim kështu. Ja, një kapak të tjilë, ku me majën e thikës shumë pak, pa e dëmtuar, do të heqim edhe farzat. Edhe boshatiset. Edhe boshatiset. Pak fare kripë mund të lidhet, shumë pak, para se të bëjmë mbushjen. Që të marrë shije. Që të marrë dhe specë, që të marrë shije. Mbrënda në regullë. Sepse në fakt karakteristike këture specave është që kanë një ëmbëlsi në vetë vete. Po. Që kripa duhet. Kanë, është vërtet. Këtë drejtë zonja tjetër. Po, uthulla dhe kripa do të bëjnë ato shije në veçantë të tyre. Do të lidhin shijen. Po flasim dhe unë e di që ka shumë anvisa që në ndjekin tani në të momente, ndoshta do të thonë edhe me njëra tjetën që ne i bëjmë vazhdimisht këto lloje tushish gogozharet. Mbushja është zgjedhja ime, ju mund ta bëni në forma nga më të ndryshme, duke futur madje edhe specin e shit, apo dhe pak spec djeks. Po t'i donim më pikante. Pikërisht, pikërisht. Atere, kemi prerë karotat në kubik, gjithashtu dhe hudrat, majdanoz bolshëm, e kemi grirat imët, i kemi bashkuar, kemi shtuar atje kripën, normale, jo me tepëric, kemi shtuar utullën, gjithashtu dhe vajnë e udhirit. I trazojmë mirë ato me një lukë, pra bëjmë një përbërje, ku marin dhe aromën e njëra tjetës. Pastaj, bëjmë bushen normale. Këtu brënda. Bëjmë bushen normale, ja, si që kemi dhe këtu, apo si që kemi dhe këtu. Ja, mund të shohim. Sa shumë shëmbuj që kemi për të treguar. Si që kemi dhe këtu, duke edhe kokrat e piperit, duke shtuar atje gjethen e dafinës i jetë një aromë të jashtë zakonshme, ne nuk porim do të këtu tani, sepse duham të provojmë edhe të shiojmë sa më shumë. Në regull, atër e zunja tefta, këto janë bërë shumë të këndshme, ndërko kutojmë pak të shpetër shpesë edhe 2 minuta ko kemi, përse përket mishit dhe patates me shere bejt. Pjatë shumë e tjeshtë. Kemi zjedhur pataten e ëmbël, mund të bëjt edhe me patate tjetër pa tjetër, por që do të kemi kujdes në zjerje, që zjerja mos tjetë aqë minuta sa do patatja për një zjerje të fort. Shojmë recetën për sëri në grafik. E shojmë. Atërë, biftek u i vishit me patate dhe me shërët bejt. Sa si e mishit të vishit, 150 gram për person, se të këshu logaritet, në fakt, krip, piper, zi, patate, ëmbël. Shiko, bërë një gjë e nejta që te kë receta, unë kam vendosur biftekun, kripën, piper, zi. Pa do tjetë rendi i punës. Si pas radhës o punës. Do të thotë që kemi vendosur biftekun, edhe në receta shtu e kemi rendi tjenë. Vazhdojmë me patate të ëmbla, në zjerje, gjalpi,
Gjithashtu dhe gjethja e sherebelës. E kemi zgjedhur sherebelën të freskët më pak të tharë, sepse na ka lëshuar një aromë shumë të mirë. Kushte pataten e kemi marrë, e kemi larë dhe pastaj e kemi prerë kështu për gjysëm. Jo zjerit plot. Gjysëm zjerje. Më pas e kemi kaluar në tigan me gjalpin dhe me sherebelën. Pikërisht, ja si që shojmë tu. Po. Atëherë, zonja Tifta Lumshin Duart, na iku koha shumë shpejt, keq na vjen, po ne çdo ditë dinam visa që këtu jemi vetëm për to dhe për të gatuar së bashku. Ndërkohë, ju bëf të mirë, kaq mund t'ju themi dhe falenderojmë dy miqtë tanë të përhershëm, Konad dhe Teuta, për gjithë ndihmën e madhe që na japin me produktet e tyre në gatimet tona. Ndërkohë, kaloj linjën për programacionin për të dëgjuar më pas me të tjera momente në Report Televizion.